Vritet me armë zjarë i kryetari komunës të Bogovinës në Macedoni, Hasbi Idrizi. I zjedur i vendor nga radhët e bashkimi demokratik për integrim është qëluar në një lokal pas një zënke për motive të dopta nga një bashkë qytetar me inicialet që a. Si pas burimeve policore të cituara nga mediat shqiptare në Macedoni, Idrizi është qëluar me 6 plumba dhe ka ndruar jet pas i është transportuar me urgjens në spitalin e Tetovës. Autori ka tentuar të kryej vetë vrasjet duke qëluar me një plumb veten, por aktualisht ndodhet në, në spitalin e shkupit në gjëndre kritike për jetën, mësohet se a i ishte një ishpunonjës i komunës. Nuk kam më shumë të dhëna për njarje, ndërsa policia ka njësur me njëherë hetimet. I Drizi ishte i vlerësuar dhe i mbështetur nga komuniteti që pas zjedje së parë në kryet e komunës në vitin 2009 e kishte rizjedur në vitin 2013.